Përshëndetje. Të gjithë. Të mirë se vini në kanalin tim. Unë jam Benalda, produçja e ri. Edhe kjo është motra ime Resi, se do të bëjmë një video së bashku. Ne të dyja jemi kështu. Unë jam akull e bardh, ti je çokoladë. Kemi ndryshim shumë të pak. Ne përveç se kemi ndryshim dhe nuk ecim dot rrugës ngjitur njëra tjetrës, se dallohet diferenca e madhe nga gjatësia. Neve as nuk rrim, as nuk rrim dot më afër në provizjet, unë jam akull e bardh, ndërsa ti je. Po, s'ka problem. S'ka problem. Sa kemi këtu përpara ne? Këtu përpara, po mund ta shpjegosh. Atëherë. Mund ta shpjegosh atëherë. Mirë, po shpjegoj unë se nuk mbrihet dot pa fal. Tani ideja është tu, neve sot do të bëjmë një have you ever, ose I might, nuk e di do më të situat në Shqip, si mund të shpjegojmë në Shqip, a ke bërë ndo një herë? A ke bërë, apës të ke bërë, po, se di pëse bërë, sigur se di. Mirë, nuk të shkojnë mend. Nuk të shkojnë mend, po, e vërtet. Dhe me nduam që këtë të bëjmë në një form mukbangu, dhe me nduam që të përstim sushi, unë kisha shumë ko. Atëherë, historia ime me sushit nuk është as pak një histori dashurie, është dashuri urrëtie, sepse unë dikur e kam urryer sushit dhe nuk e duroja dot fare. Ndërsa kohët e fundit më pëlqen, jo se jam një njerëz që do haja sushi non stop, por një herë në kemi momente që na shkon mendja për një herë në shepi më pëlqen që ta përsis. Dhe menduam që në këtë mënyrë të bëjmë edhe videon duke ardhur përgjigjet tona. Dhe ndoshta edhe pak më shumë të shtjelluara, edhe kështu, do të thonë mua do bëjmë mohabet me njëri tjetrin. Por përpara se juve të shikoni videon, sigurisht çfarë do bëni? Subscribe, do të klikoni në butonin e subscribe, po e gjetët. Do të klikoni në butonin e kuq subscribe në mënyrë që të bëni pjesë të kanalit tim. Edhe kaj, do fillojmë tash shpejt shpejt pa humbur kohë. Do fillojmë. Sa të përgatisim pak ton? Sa ti jeni pak ton sepse në momentin që i merr kështu unë nuk shë përë se ta si njerë të kjo më përpara, të kjo su shiko. Të shëtë me dojnë të mira për jo. Tani! Më fajnë një sekundë, kjo pëse si ka me majë këto? E ke me majë nga në tjetër. Oke. Oke, të shëtë filloj me pytjet. Dhe po i bëjë unë, duke që nësëm i kam gjetur nga një faqë italiane, po edhe arjeset italiste, po njësësi po po i ashtu unë, po i filloj dhe po i ledzoj dhe po i përkthej unë. Atëherë, pyetja parës, a ke bërë, këtu sot nëse ke bërë në njerë banjo natëm, por këta kur thonë banjo e kanë në idejnë a ke bërë në njerë banjo në detë, në thre, larë në njerë natëm. Po, vëtëm njerë. Nëse më larës njerë. Si është? Vëtëm njerë. Thonë që është deti ngrotë. Po, është deti ngrotë, po është pak frikë. Nga që gjitha jo ersirë, nga që nuk duke ta zdetje, e kupten? Se gjatë ditës, normal që ti e shikon. Po, në shë, detin e vetë vetë është frikë shumë doshta dhe prendaj. Po. Oke. A ke qëndu njerë në televizion? Po, më kam qënë e vogër. E këtuar ose këshu. Po, oke. E dhe më kam qënë. Gjë e më që dishme që ke parë në plajsh. Jo, të që dishme jo. Përveç fëmijëve e nuda, si gjë tjetër. A është shpifër, nuk është çuditsh. Po është çuditsh, mëse nuk është normale. Po që ke, është gjë çuditshme ja, ke pati? Në çuditshme. Gjë çuditshme janë ato tipa që dalin edhe marrin kuaj në përdet, edhe bëjnë një gjithë foto, po, a mi ata? A, po, ose arusha. Aru? Aru? Hashtag aru. Shkruaj aty poshtë aru. Nuk e di çfarë aru ja. Kam ti. Arinj, marrin arinj në për. Po, ose majmuna. Shiko, këto gjërat e vogla, për shembull majmuni apo një kështu, që janë gjëra të vogla deri diku edhe qëndron se ku diun turistët, ndoshta më bëjnë një foto, po. Të marrë një kal në breg të detit, domethënë tipo bën plazh dhe përpara te të del kali. Të del kali duke ecë. Për të rëzit zotit. Këto kanë shumë kohë që unë i kam parë, sepse vitet e fundit nuk kam parë gjë të çuditshme, se nuk... Jo, pra nuk së parë ndodhë një gjë të çuditshme. Gjë të çuditshme, për shumë mund të kam parë në për Instagram, për në për TikTok, njerës shumë që heqin vetua në plajsh dhe heqin qime të këmbës. Në plajsh? Po, po, të qadra. E dhe njerës që ti kam bërë, jo, asë nësi kam parë vetë, vetë nuk i kam parë, vetëm që ti shikoj që ti jema aty dhe të the mua shikoj që përpuna jo. Po që kam parë në për Instagram dhe TikTok njerës për shumë që i kam bërë video këtyre njerësve, i kanë dzirë në përfaqe për tutalë, edhe i kam parë, në që se kjo mund të shuat, okej. Sa?
Atyre, a je bërë ndonjëherë aq tap sa mos të mbash mend asgjë? Jo. Asun asnjëherë. Nuk ndot. Jemi të përmbajtur kështu. Pim deri aty ku e kuptojmë që stop. Unë nuk jam në një pjesë dashje që të jemi realist, por për shembull ka pas raste kur kam qenë në shoqërinë e njerëzve shumë të mirë, kam kaluar një kohë të mirë dhe mund të kam pirë deri në një pikë që okay, kam kuptuar që po po të zgjohet koka apo ku do në një tjetër. Mm-hmm. Okej, okay, e radhës. A i ke qenë një flok zero? Jo, asë vogël jo. Unë edhe vogël nuk jam bërë qërose. Jam bërë? Se, kër kam lindu, ka qenë shumë ftohtë. Unë kam lindu në Mars. Shumë ftohtë, më dhe ka qenë akoma ftohtë, po. Edhe mami nuk mi ka prerë flokët. Mami pas ka qenë shumë poshtër. Pse mi? Se unë kam lindu të torë dhe më mi ka prerë. Po si ka prerë sa ke lindu? Mi ka prej një vjeq. Nuk e di, nuk e maj mus, mi ka prej me pa pjerë. Mu mi ka prej, kam edhe foto. Kam qenë qërë. Kam qenë një soj e bukur. Atëherë, a e ke humbur në një herë për të folin gjatë një udhëtimi? Jo, për të folin jo. Ama gjatë ja kam humbur pa fund. Unë qas kam harru, janë shtetit. Aparat fotografik, roba, pa fund, foto. pa fund. Foto, ti bëjë foto dhe i leje diku. Dhe i harroja. Nuk të bënd të gjatë udhëtimit, të bënd të gjitha fotot e mundshme, kishe kujtime shumë bukra dhe pastaj thjesht nuk i gjente më kujtime. Se kishe harruar. Sepse do kishe i harronte në për vënd dhe kishe shkonte. Normal. Ti ke humre i gjë? Jo, unë gjatë udhëtim. A kam humre i gjë? Jo, unë edhe gjëra nuk kam humre gjatë udhëtimeve. Mund të kam harruar vetëm një herë që kam harruar një larës fëtyre. Ndërsa rastet e tjera as nuk kam humbur asnjë gjë, jam ekstremisht e kujdesshme. Madje nëse dikush do të thonë me mua, unë do kem gjithmonë rolin e mamit. Ju asiguroj, jam shumë e kujdesshme, por këtu më ka humbur portofoli. Jo, më kam vjet në fakt. E po. Po pyetesh ishte për këtë. Kur ta kam vjet portofolin ty? A vërtet? Në autobus. Më asnjëherë, unë autobus jam shumë kujdesshme. Po jashtë nuk e di se çam do. Harroj shumë gjëra. Të nuk më pëlqen fare. Më këto më pëlqen shumë, po edhe këto që kanë nëna. Që është super. Okej. Okay. Kjo pyetje ke gabuar ndonjëherë në prenotimin e një avion, më thënë një fluturimi. S'kam mundë të ndajmë avion. A jesh nuk ka këtu me avion? Unë kam udhëtu, por nuk kam gabuar asnjëherë. Do ishte ignorant. Kjo pyetje nuk e di çka kuptimi ka kjo pyetje. A ke hëngër në njerë insekte? I, insekte, ja. Po, në kam hëngër. I. Sigurisht që jo. Na, se thashtë ti ke frikë. Për pas ke hëngër insekte. Kur në jetë. Pse mi qaka? Jo, me atë gjë qaka. Më pas ke shumë miza. O, bërjes lutem. A ke jetuar në njerë në një eksperiencë paranormale? Ja. Ti ke jetuar një qka? Qa kam jetuar mi? Kur përplasëshin ta. Ah, po. Si ka ruar? Po. Unë nuk kam jetuar asë njëherë. Në gjose dhe jetuar nuk e di, ose për gjithë pjesën tjetër tjetës ti me doje, nuk do rria do të kurre pa ndarë nga i njëri, së në jam shumë frikacake, sidomos për eksperiencat paranormale. Ose a farë? Për eksperiencat paranormale, unë mendoj se do kaluja gjithë jetën, gjithë pjesën tjetër tjetës ti me në gjdo vënd ku shkoja me njëri afer, së dhe kësha shumë frikë, po ta kësha përjetuar. Kjo e ka ashtu një gjithë dobi. Të tregoj tani. Tregoj vetë. Atëherë, unë i kam shumë qef filmat horror. I kam shumë qef. Por më përpara kam pas pa shumë kurse tani jo, se nuk kurse kam edhe shumë kohë që tulem të shikoj filma. Por që kur kam qenë më e vogël, nuk e marr mend, afërsisht kur kam qenë gjimnaz, në fillim gjimnazit, më duket sikur përplasëshin këto kanatet e bufes. Kudra bufes? Po, ka qenë shumë, do më thënë, e frikshme dhe në fakt më duke si e pa besushme, por që pastaj kam, ku kam shku? Ku dyn? Se majmen, jo, ati është majmen kështu si gjithë bogu që me këtë thënë. Po, po, mbaj mënd kam shku pastaj më ka këndu dikush, edhe së kam ashtu që atërë. Me vërtet, kë shku kështu me vërtet? Po, më duke së kam shku dhe tezja, më s'kam e. No? Po, nuk e dja. Edhe kështu së më kam do të më gjë që atërë. Okay. Kalim të faqe dytë. Hajde. A e ke ngjitur në njerë gjuhën të kakulli? Po. Sa ndodhi? Sa ndodhi? Kisha frikë. Që frikë kur e bërë si veprim? Po, sa ndodhi? Ato ngjit? Po, pra më ngjit.
Mund gjithë, po, mund gjithë dhe kisha frikë se nuk e di e kini pa një njerë të Tomi dhe Jerry, më duket. Po, nga jo jam frimzuar që e kam bërë. Që e provon aji që më duket që kur shko në Antarktit edhe një gjithë të gjua të një tubë, më duket, nuk e mbaj mën. Një gjithë dhe nuk e shkisë të do, nuk kisha frikë se më do shta nuk e shkisë e do. Po që e shkisha, absolutisht. Jo, nuk e kam provon asë njerë. Është eksperiencë frikë shumë se duke sigur do të ngeli aty. Pikërisht nga që unë di se çfarë mund të ndodhë, ndaj se kam provu, se si që thashë jam shumë... Oke, a ke marrë pjesë në njërë në një maraton? Në duke se ti ke marrë pjesë njërë? Jo, ka marrë rime. Maraton kështu vrapime, po ka marrë rime pjesë. Njërë nga të dyja. Unë jo, në që se unë do pëllet për vrapë, mund të mërë e të fërma pas një sekundë. Edhe nuk kam për ta përkur. Pyetja tjetër është, a ke qeshur ndonjëherë kaq shumë sa ta bësh çiçin në brek? Po. Për të. E ke bër? Po. Pse në qesh? Në në një zatë njësi mund tjetë që më bërë e pasaj? Në zhë. Në droma. Po ku ke qeshur? Nuk e maj me, po më kanë në mdo të shpesh, më të qesh, unë nuk është se qesh. Ka të shpesh? Për me një sekundë të mbaroj. Unë, nuk më thëmë me batuta, po me gjyrat qesh, po kur do më thëmë qesh për shpirt, nuk e ndaloj dhëtë më veten. Edhe mund më ndodhi, si kur më shkojt në banjo, e kuptohen, po që... Ta kesh bërë! Po pra, një herë ka ndodhë ajo gjyrja. Musë më ka ndodhë asë që të qesh kaj shumë si kur më shkojt në banjo, asë. Jo, unë qesh shumë. Jo, nuk më ka ndodhë. Nuk më ka ndodhë ndoshan nga që unë jam sua me pjesën e të qeshur, sepse unë qesh shumë. Skalidin. Jo, në kisha këtu që unë qesh shumë, do më thënë jam njëri që përgjithsisht qesh me batuta, ashtë e thjesht më bësh për të qeshur nëse je pjesë e rrethit tim. Ndërsa rrisin nga që është shumë shakatore dhe bën batuta vetë, po, batuta të tjeve nuk jenë shumë në ty, do më thënë. Qesh, po kur më ndodh që të qesh, nuk së përmbajnë fare. Nuk pushon fare. Kur i larë për herë të fundit? Ndje. Ndje edhe unë. Sa me ndonë se peshon? Nisi që e në këto njerë? Që e në këto pyte njerë? Unë ka përve peshë time. Sa me ndonë, thot ajo, se peshon? Sa me ndonë i 50 kg. Okej, unë me ndonë se peshoj 54, besoj 55. Unë 25, maksimumin. Maksimumin, pa. Arisi nuk e kalon 25, në ashtë njerë. A ke që ndo njerë i dashuruar? Them se jo. Pse thu se jo, nuk e sigurt? Jo, them se jo. Okej, unë kam qenë sigurisht. Unë mendova se këto pyetje do ishin vetëm aj maj, po këtë që unë kam pyetje kështu. Bu? Pikante. Jo pikante, po... A ke fituar në njërë në një medalje? Po. Në të rego, për medalje në qënë. Atër, unë kam 4 medalje, që përse do në të dini. Sepse unë jam një kërcimtare shkëllqyër. Wow, më nësë ti jam fire. Jam, përsa ku kam 4 medalj, dhe të thotë që? Dhe thotë që je. Që jam. E shkreta ajo. Por që ja që ishte, përfundoj, nuk i shkova më mbrapa. Se, kur futen në mes lekët, kur është bën një gjë që nuk përfiton, nuk e bën më. E le përgjys. E le përgjys. Një që në kërbet ju. Normal. Nuk kam asë një medalje. Se s'ke asë një medalje, s'ke turp. Jo, fare. Nuk kam asë një medalje, për kush do të që s'ka medalje në tuar për gjithë qka. Po, ti do marrësh medalje se më të ramaj mirë. Falidejme. Edhe ime, absolutisht. Kush mi? Edhe ime. Kush është kjo? Njëra, që përshkëm të ndjion. Në qëse për nga shikon, nuk... Në qëse për nga shikon, ime, s'ti kalove. A ke humbër në njërë valigje. Kjo bëhet fjallë kjo rëthimet me avion, Bibi nuk ka udhëtuar me avion, unë kam udhëtuar dhe nuk ka ndodhur kur, fatmirësisht. Sepse kjo nuk është njërë një gjë që varet në dorën e udhëtarit, po është një gjë që varet në dorën e kompanisë, budalliqeve që bëjnë ata, edhe falë zotë nuk më ka rastis rast njërë të humbaz valigjen, por një njërës që e ka humbër valigjen dhe pastaj i është dashur që ta marrin gjithmonë pasi ti je kthyer nga udhëtimi. Këtë gjë katastrofike. Shumë keq. Unë për ne për shkak të më panë për TikTok, njerëz që kanë humbur valixhen. Jo, vetëm kjo, edhe një opë njerëz për shkak që i kanë pas afër, edhe më kanë treguar që e kanë marrë valixhen pasi kanë mbaruar udhëtimin. Do të thonë kur kanë qenë në kthim, imagjinoni. Më është më të humbi valixhja. Sa gjë keqe. Mhm. A ke qarë ndonjëherë nga lumturia? Po. Edhe u kam qarë nga lumturia.
është e qara më e mirë që ekziston. Mm. Kur ka qenë rafundi që ke qarë? Ju, se mbaj mend. Nësë se mbaj mend. Se mbaj mend, domethënë, okay, ka kaluar pak, nuk e mbaj mend domethënë specifikisht, po mund të ketë qenë gjë, por nuk ka qenë afër. Mund të ketë qenë ai gjë kështu momentale apo në emocion në momentit ose kështu. Unë e di, domethënë, kur them që nuk e mbaj mend në sensin që ka kaluar, nuk ka qenë një gjë afër që të them specifikisht domethënë se kur. Ka zënë një gjumi në punë apo në shkollë? Hmm, në shkollë po. Edhe mua. Në shkollë më ka zënë kështu rënd. Në shkollë është gjumi më i mirë, nuk e di si. Jo, nuk është gjumi më i mirë, gjumi më i parehatshëm, se ti duhet të gjesh librin më të rehatshëm që të vesh kokën. Jo më durët, kështu. Jo, jo, po të lë shenja dorat, lë shenja po fytyrë. Jo, jo. Është shumë rehatshëm. Jo, jo. Një orë po është. Ska të pagum. Po ka si gjumi edhe në gjimnase. Okej, okay, 9 vjeçare, këto ishin pak më serioz dhe nuk bënim. Më të nuk e ofendonin zyshën kaj shumë që të flenim gjumë në orë mësimit. Po më ka ndohë dhe në gjimnase dhe në universitet. Jo, më në universitet jo. Po, po, më në universitet rëndë që më farë. Universitet për shumë mund kam qenë, mund kem qenë e lodhur dhe rria kështu me kokë poshtë, po jo se mund të mbyllja sytë, po jo se të mund... Jo, jo, gjumë, gjumë. Ua, s'ka turp, si të regom të gjërën. A ke pas në njërë eksperiencë televizive? Po, dhe ti ke pasur. Po, kam pasur. Edhe unë kam pasur, po, të dyja kemi pasur. A ke humbër ndo njërë ndo një fluturim? Ti nuk e fluturuar? Unë jo, nuk kam humbër, po, ishim nuk kam humbër, po. Jo, asi herë. Ishim gati duke humbë se ke shku me vonesa, po. Jo, asi herë, kur ka ndodhë kjo? Po, nuk kam e vendim a këtë pënë. Ta kam zënë unë, po. Që keni qënë vonë, kuptohen, vraponit për ta shtu. Është shumë e vërtet, dy ke shumë të drejtë. E vlogu i fundit që unë kam bërë në Vjenë, nëse do ta shikoni, në fund të udhëtimit, do shikoni që unë ju them që për 2 minuta humnim avionin. Ke shumë të drejtë. Ke shumë të drejtë, është shumë e vërtet. E po tani? Është shumë e vërtet. Po për shkak të ndodhi që e kam edhe një fluturim, domethënë nuk është bër, për faktin se e ka na e ka fut kompania. Edhe kjo ka. Kompania skandaloze, X-en, X-en, X-en. X-en. Hajde edhe një dy pyetje. Edhe një dy pyetje se na mbaru dhe sushit. A ke pasur ndonjëherë ditar sekret? Sekret? Nuk ke pas ndonjëherë ditar? Po, po e kanë ditë gjithë njerëzit që kanë pas ditar. Si, se çfarë thosh gjithë njerëzit? Tash do ikë të shkruaj ditar im? Jo, po, kur thotë ditar sekret do të thotë që ke fshehtë disa gjëra. Jo, ditari sekret është ditari jot. Ai çon po, është automatikisht sekret. Po, po gjithë kanë pas. Po, edhe unë kam pasur. Ai është automatikisht sekret se më vendi që është jote dhe shkruan vetëm ti, logjike. A ke treguar ndonjëherë ndonjë sekret që të është thënë dhe ke thënë që do ta ruash, do ta mbash? Jo. Këtë kujtohem më. Jo. Unë jam një pusi vërtet. Kërë e një pusi? Jo. Jam një pusi i vërtet. Jo, jo, asun, tani që po mendojmë. E dini pëse po mendojmë, sepse më ka ndodhër, dhe më thënë më ka ndodhër situata ku unë kam ditur një sekret dhe personat të tjerë më kanë thënë një gjë komplet të kundër të nëse sekret dhe unë e dija se si që ndronë të situata dhe tjesh po mendoja nëse ja kisha thënë që po gënjen apo e tjera e tjera apo se kisha thënë. Se po përgjithisht nuk pare i mbaj këto. Mi them gjë që kam për të thënë dhe prandaj po mendosha, por jo, nuk kam ndodhur. Ok. Kam gjetur një sekret. Merita. Atëherë, ne porositëm te kjo sushi ko dhe i kishte sushi shumë të mira. Të pëlqyen bip? Po, më pëlqyen. Ato nuk më pëlqyen. Ato ishin me kastraveca, me atë të algës, po nuk e di, kishte një shije që ndërsa këto të tjerat ishin super. Shumë të mira. Tash e kam pasur si quheshin këta. Këto queshin ebi tempura roll. Këto i përësis një se. Këto i përësis se ishin super të mira. Super të mira. Ne në kishin futur tek përësia edhe biskota fati. Po, në kur shalim biskota të fati, më ndojnë një dy pytje, se këtu pas ka shumë ai maj. A ke bërë në njërë në ndë një uthim vetëm? Vetëm? Ja. Po. Jo, s'ke bërë? Asë më s'kam bërë. Bajmën s'kam. Dua shumë ta bëj një udhtim vetëm. Dua ta di se si do komportohem unë në një aeroport shumë të madh. Dua ta di se si do komportohem në avion, sepse jo, unë kam udhëtuar një herë vetëm. Kam udhëtuar një herë vetëm në 2016-ën. Kam ikur në Itali te kushëra ime.
nuk e di pse e plas kam shërë disa gjëra jo, me jo udhëtim, do të thonë shkosh deri diku vetëm. Do të thonë bësh një udhëtim jo, vetëm. Jo, jo, pyetja është, ai mai fatu un viaggio da solo. Po pra, bësh një udhëtim, shkosh diku në një vend ti jesh vetëm ti, ti jesh vetëm. Okej, okay, mirë, atë s'e kam bër. Okej, okay, dua ta bëj, nuk e di pse kam bër, s'e dua ta bëj një herë, ato ta shikoj se si mund sillem unë në një vend të caktuar. Tjetra është a ke bërë ndonjëherë kështu banjë në oqean? Jo, ne s'kemi bër. Asnjëra nga ne dhe nuk dua të bëj. Edhe hajtë më kaq të isim, s'kam njërë vëdhe më të lezët e tjerë. Okay. Me kam fri fri nga biskotet e fatit. Oh, dashuria është në ajër. Okej. Okay. Atëherë. Ti pas të sprej shpesh të madhe. Romanca do të sjell një emocion të ri në jetën tuaj, thot kjo. Për sa të poshtë, Rima, ju sa për fituat, ku po fituat kodi me vlerë 6.000 lekë. Hmm, të është kjo? Nuk duha të shikërnisë që nga e tjetëra. Kjo thot, Uriva, ju s'ka po fituat kodin me vlerë prej 600 lek, të cili mund të shpridoni në porosit në bitë 3.000 lek. Në falë, kërë është kodi? Kodi është kjo poshtë, për rëmë, më, së, fë, të është kjo. Ne, zisë po e themi kodin së ma merë një. Në më thënë, është kjo, gjëse ti do bësh një porosierë në tjetër, ke këtë kuponin me zbritje. Pa. Të sushi, ua, shumë e mirë. Ok. Në tjerë ta përpëm. Unë i kam frikë biskotat e fatit. Edhe unë i kam frikë, nga i fidi shumë. Po, e këni parë të filmit? Që ka të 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 nuk e dizi ka të të Prit. Një e prejmë të më dhe? E prejmë të frikshme? Po. E prejmë të frikshme. Një shumë të shumë. Ka shumë memoria. Unë kam arruar në do ditë një anjet, imagina. Me kutohë ti disa prej atyre që... Që edhe ka thënë në video. Ok, mesajët në përbisuat e fatet ishën të zeqme, love is in the air, dhe që të ka thënë, romance will bring a new thrill to your life. Ok. I presim. Ajde. I presim. Ok, uroj që të ketë pëlqyer kjo video, ishte mangbengu i parë që u bëja në kanal, nëse ju pëlqejnë këto tipe video, sigurisht që neve dhe të i bëjmë së përsëri, ndoshta me pizza, me hamburger, me çfarë doni. Na thoni ju. Na thoni juve dhe këtë herë nuk do t'i përgjigjemi pyetjeve random të internetit, po mund t'i përgjigjemi edhe pyetjeve që do t'na bëni juve, nëse keni dëshirë të na bëni. Po. Shide e bukur. Okej, okay, do t'i falenderoj shumë për kohën që kushtuat videos ton, edhe do të shihemi tek video e radhës. Mirupafshim.